shalqiri është i pasur me aminoacide të cilat ulin tensionin e gjakut. Shëndeti i zemrës përmirësohet edhe nga antioksidantët të cilët ulin rrezikun e atakut në zemër. Shalqiri përmban pigmente natyral që luftojnë inflamacionin në gjymtyr. Disa studime thonë se fal konsumit të shalqirit njerëzit janë më pak të prekur nga reumatizma ose artriti. Ngjyra e kuqe e shalqirit i atribuohet likopenit, një antioksidant që ulë rrezikun e radikaleve të lira apo diabetit. Shalqiri përmban më shumë likopen se domatet dhe çdo perime tjetër. Ngrënia e shalqirit shërben si mburoj për lëkurën. Antioksidanti likopen ndihmon organizmin edhe ndaj djegjeve nga dielli. Një racion me shalqi plotson 30% të nevojës ditore për vitamin A, e cila është thelbësore për shëndetin e syve. Sipas të dhënave, 92% e përmbajtjes së shalqirit është ujë, ndaj ky frut është ideal për hidratimin e organizmit. Mungesa e lëngjeve dhe ujit në organizëm e drobit atë.